Pik inspektimi i kanë punimet në gojbul të vushtris. Si kur shumë qeveritar para tyre dhe këta aktualet të hanën falen për rëndësin e kryerjes autostradës Prishtin Mitrovic, projekti nisur tashe sa vite. Kemi marë për siper edhe do dinamizojmë punimet këtë rrugë në këtë aks duke bërë gjitha procedurat e shpronësimit mirë që të hapim frontin e punve për segmentet cilat janë veç të kontraktuara. Pras për fundimit të kësaj abrashe bëri publik lajmin se qeveria Hotit si në nisi në shtrimit të rrugës Mitrovic pika kufitare jarinje. Së studim fizibiliteti për vazhdimin e rrugës nga Smrekovnica, Mitrovic dhe pasaj nga Mitrovica deri në Jarin, sepse besojmë që kjo aks edhe kjo investim qeveritar në veri të Kosovës do ndihmoj edhe zhvillimin ekonomik, edhe punësimin edhe integrimin më të mirë të kësaj zone me Kosovë. Kurse kryetari komunës po kërkon angazhim maksimal të ekzekutivit për finalizimin e autoudhës Prishtin Mitrovic, që e quan jetike për zhvillimin ekonomik të veriut të Republikës. Si komunë po bëjmë çdo gjë që të lehtësojmë procedurat e shpronësimit në kuptimin e ofrimit të krejt mbështetjes teknike, edhe të komunikimit me banorët, unë edhe sot i ftoj banorët që tashmë vendimi përfundimtar i qeverisë është marrë pas shumë vanesave. Nga ana e tij, kryeministri Abdulla Hoti njoftoi se po angazhohen maksimalisht që të kryen procedurat e shpronësimit në segmentin e rrugës në hyrje të vushtrisë. Shefi qeverisë nga këtu ka lajmëruar se janë në diskutime që ulla nacionale Prishtin Mitrovic të shëndrohet në rrugë ndërkombëtare.